Një shqiptar nga jugu I Mitrovicës është në mesin e 8 personave të cilët deri më tani janë identifikuar si të përfshirë në vrasjen e policit të njësi speciale Enver Zymberi. Këtë informacione ka konfirmuar për gazetën Zëri, njëri nga dy kërkuesit e hetimeve të ngjarjeve të fundit në veri, kryeprokurori I qarkut të Mitrovicës, Shyqyri Syla. Ai ka njoftuar për gazetën se shqiptari I përfshirë në listën e zezë dyshohet se ka ndihmuar në realizimin e veprës penale dhe se njëjti person kishte tentuar të shkatëronte provat materiale të cilat ishin përdorur gjatë kryerjes së veprës penale. Përveç 6 dyshuarve për vrasje të cilët janë banorë të Zubim Patokut dhe rrethinës së këtij qyteti, prokuroria ka në listë si të dyshuar edhe 2 persona të tjerë, njëri serb dhe njëri shqiptar, të cilët dyshohen për veprën penale të dhënjes së ndihmës kryesore për kryerjen e veprës penale. Ka deklaruar Syla, shqiptari si dhe serbi nga Veriu sipas Sylës janë marrë në pyetje në cilësinë e të dyshuarve. Pas plagëve të marra gjatë shkëmbimit të zjarrit me serbët lokal, mbrëmjen e 26 korrikut në QKUK humbi jetën polici Enver Zymberi si pasojë plagëve të shkaktuara nga armët e zjarrit nga serbët e Zubim Patokut. Burime nga Mitrovica saktësuan se në Zubim Patok u shkëmbye zjarr në mes të forcave të RSU-s dhe serbëve lokal.